Se ndërpresim këtu rjedhën e informacioneve tona, detajet reja kemi nga ngjarja e ndodhur në qeret të Kavajës, ku kanë humbur jetën 4 turist rus. Detajet na i sjell gazetari Sokol Dema. Sokol, jemi sërish bashk. Po Emiliano, pashtu kemi në mënyrë të plot identitetin e 4 personave të cilët kanë humbur pra tragjikisht jetën rreth orës 22:20, ku gjetën ambientet e një saune në hotel Gloria në zonën e Qerretit, ndërsa si pas mbrimeve nga policia bëhet me dije se viktimë në këtë rast ka ngelur Natalia Burenkova e moshës 58 vjeqe. Po ashtu, viktimë ka mbetur Sergej Burenkov, 60 vjeq, Nikita Belousov, 37 vjeq, si dhe një 31 vjeqare, e cila po ashtu nuk ka mundur pra të mbjetoj në këtë mbrëmje të tmerrshme, duhet cilësuar, por fati me 4 prej të katërtëve në zonën e Qerretit të bëhet fjalë dhe për 31 vjeçarin e Katerina Durenkova. Ta 4 turistë nga Rusia, të cilët qëndronin prej rreth një jave në Shqipëri, nuk kanë mundur pra të mbjetojnë dhe aktualisht dyshohet se gjithçka ka ndodhur nga asfiksia. Kjo është pra pista kryesore ku hetuesit të grupit hetimor ngritur në Kavaj me ekspertë mbërritur edhe nga kryeqyteti, po bëjnë pra të mundur që të zbardhin në mënyrë të plotë gjithçka çfarë ka ndodhur. Ajo çfarë duhet të theksuar në rastin konkret është se është një ngjarje tepër e rëndë, e cila një natyrë tillë e kësaj ngjarje nuk është regjistruar pak më herët brenda territorit të vendit tonë, nuk ka pasur ndonjëherë ndonjë rast të ngjashëm në ambientet të hoteleve të vendit tonë, ku praktikisht ka patur vetëm ditën e sotme një bilanc kaq të rëndë të viktimave. Paraprakisht dyshohet se të gjithë këta persona të njohur me njëri tjetrin, miq dhe familjar, kanë qenë pra në këtë sauna dhe në shumë mundësi dyshohet se kanë qenë në gjendje të dehur dhe kanë qëndruar më gjatë nësa duhet në ambientet e brëndshme të kësaj hapsire të saunës. Gjithsesi, për të konfirmuar në mënyrë të plot, pritet që trupat e pajet të 4 shtetas dhe rus të egzaminohen dhe të nështrohet edhe një autopsie të plot për të kuptuar mbi shkaqet e shkaqet që kanë çuar pra deri në asfiksin totale të tyre. Kanë qenë një numër tjetër miq dhe shtetasish rus të tjerë, të cilët kanë qenë pra grup së bashku me 4 persona që kanë humbur jetën, të cilët kanë vënë re mungesën e tyre dhe çfarë kanë kërkuar dhe kanë çuar deri në gjetjen e pajet të trupave të 4 personave, pra 2 vajza dhe 2 djem, ose më saktë 2 gra dhe 2 burra, të cilët janë gjetur të pajet në ambientet e brendshme të saunës së këtij hoteli. Pa diskutim që pritet që në trupat e pajet të tyre të zhvendosen deri në përfundim të hetimeve në teren, të zhvendosen në drejtim të morgut të kryeqytetit, aty ku do të ekzaminohen, siç e theksova pak më herët. Por për të zbardhur gjithçka çfarë ka ndodhur përgjatë mbrëmjes së ditës së sotme, policia ka shoqëruar një numër të konsiderueshëm të personave. Duhet të marrë kujdes sepse janë shoqëruar kryesisht të si persona që mund të kenë pra dieni për ngjarjen dhe që mund të zbardhin ndonjë detaj të rëndësishëm që mund të ketë çuar deri në asfiksin e tyre. Para praktikisht dyshohet se gjithçka ka ndodhur për shkak të asfiksis, pra të ketë ndodhur një qëndrim pak më gjatë i 4 turistëve rusë në ambientet e saunës, por nuk preashtohet edhe ndonjë mundësi tjetër e cila mund të lindë përgjatë minutave në vazhdim dhe orëve në vazhdim nga hetimet. Pa diskutim që në fokus do t'jenë të gjitha rregullat dhe të gjitha parametrat e sigurisë të hotelit për të kuptuar dhe për të mësuar në mënyrë konkrete gjithçka çfarë mund të ketë shkuar, çfarë lloj detaji që mund të ketë shkuar keq dhe gabim dhe që mund të ketë qenë pra vdekje me 4 këtyre personave shtetas rus që qëndronin si pushues brenda territorit të vendit tonë. Pa diskutim, ky është një lajm tepër i rëndë që autoritetet tona e kanë raportuar edhe pra në autoriteteve ruse, ambasada e cila është e vendosur pikërisht në kryeqytet është njoftuar ta ngjarja ka ndodhur nga autoritetet tona policore dhe pa diskutim që në ditët në vazhdim do të ketë edhe një koordinim për zhvendosjen pra dhe largimin e trupave nga edhe të viktimave nga Shqipëria në drejtim të Rusisë për të prerë në banesën e fundit të 4 këtyre viktimave të cilët
ardhen e tyre në Shqipëri nuk siç duket nuk shkoi gjithçka ashtu siç praktikisht e kishin parashikuar. Në fakt, Sokol, nga emrat e viktimave të turistëve rusë që ti zbardhe, tre prej tyre rezultojnë me të njëjtin mbiemër, Burenkova. A mendohet se janë anëtarë të njëjtës familje apo jo? Në fakt, duket se kanë një ngjashmëri të madhe përsa i përket mbiemrave, nuk dihet saktësisht që kanë pra njëri me tjetrin gjithë viktimat dhe pa diskutim që sipas burimeve tona nga policia, aktualisht pak të nështë mësuar vetëm identiteti i tyre, gjithsesi duhet të patur kujdes që pavarësisht në dëshmërisës të mbiemrave, mund të kemi në rastin konkrete dhe mund të kemi edhe dy çifte të cilët janë pra që të cilët mbetën të vdekur, por kjo akoma mbetet e pa konfirmuar dhe pritet diskutim që në orët vazhdim të ketë detaje në më konkrete. Por ta diskutim dëshmëria e të mbiemrave të tre për tyre të pak të bënd të ndosh që lidhja tyre ka qenë më te përsesa miqësore dhe i tipu ndoshta familjare apo sentimentale. Mirë Sokol, të falenderoj për të gjitha detajet që përcolle në studio në lidhje me këtë ngjarje të rëndë. Faleminderit. Kjo ngjarje e rëndë është shënuar pikërisht mbrëmjen e kësaj të shtunë rreth orës 22:20, ku 4 turistë, 2 djem dhe 2 vajza, janë gjetur të vdekur brenda një saune në një hotel në zonën e Qeretit në Kavaj. 4 turistët kishin bërritur në Shqipëri para një jave, së bashku me një grup tjetër dhe kanë qenë këta të fundit të cilët kanë vënë re mungesën prej një kohe të gjatë të shokëve të tyre dhe kanë ngritur alarmin. Më pas, kanë nisur edhe kontrollin në hotel ku janë gjetur 4 turistë të vdekur në sauna. Ndërkohë, kolegu Sokol Dema ka zbuluar edhe identitetin e të 4 viktimave turistë rusë.